14 maj, zjedhje në Turqi, pati një deklarat të fort të... Në fakt që kur ka njësur fushata elektorale, ka pasur një ashpërsim të toneve të Turqis në shtetë të bëshkura, për Ministrin Brojtjes ta se me 14 maj, shtetë të bëshkura po tentojnë të bëjnë një vrush shtetin në Turqi. Ka dy problematika. Problematika e parë është që me gjithë përpjekje në presidentit Erdogan për të, të marrë një mandat të rritë, kemi një opozite cila është me bashkuar, ose të pak historikisht, nuk ka qenë më ka që bashkuar sa që është kësa i ratë. Dhe të gjitha, ose të pak të në pjesa me madhe e sondazheve të cilat kryen, japin një avantajë kundrejtë opozitës, një avantajë i cili ka qenë në kohë i shtërirë dhe i vazhdushëm. Me gjithë lëvizje ka patur, ka opozita në Rusi, në më falni, në Turqi, është në avantajë se si do përkthehet kjo në ditën e votimeve, duhet parë dhe duhet të, të presim datën e zgjedhjeve. Në lidhje me atë që është retorika që ngrihet kundrejt kundrejt shteteve të bashkuara të Amerikës, Presidenti Erdogan ka patur gjatë ditë karierës së tij në pushtet ka patur ulje ngritjet në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe akoma më shumë këto ulje ngritje janë ndikuar edhe me rolin e mbështetjes si që ka dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt kundërsharit të tij të madh ë dhe gylenizmit në përgjithësi. Dhe në këtë aspekt në vartësi të mbështetje se si ka patur dhe ka dhënë shpeshera Amerika kundrejt Gjilenit, ashtu ka qenë dhe përgjigja e, e më falni, Turqis kundrejt, kundrejt Amerikës. Në këta aspekt, do ose ajo e cila u tha në lidhje me grushin e shtetit, ndoshta lidhet e edhe ose për të kryuar lidhjen me grushin e shtetit të më parëshëm i, i ndodhur në, në Turqit që u lidh drejt për së drejti me lëvizje në gjyleniste. Dhe lëvizja në gjyleniste dhe vetë gjyleni jetojnë në Amerikë, nuk ekstradojnë nga Amerika, nuk i jepen në Turqis, dhe kjo është edhe uh, lidhja që përpikjet mm. që të kryen, të kryen tashmë në lidhje me zjedhjet, që të godasin kundërshtarët ose të godasin bështecit e gyllenit brënda në Turqi, por të godasin apo të paralejmërojnë edhe shtetet e bashkuarat Amerikës që mos të kënë ose mos të kryen një ndërhyrje në përmjet në bështecitve uh, të gyllenit në Turqi. Por, qytetarët të Që fa ndjesie, që fa ndjeshmëri kanë në raport me shtetet e bashkurat e Amerikës, se për dhejtë sa hedhë një kartë të tijlë, elektorale, për para qytetarëve, duhet kesh një popull që minimumin nuk nuk i pëlqen, nuk i mbështet shtetet e bashkurat e Amerikës që duhet përkëthejt në votë. Ose, e parë në një këndëvështërim tjetër, të kesh një, uh, një popullat e cila ka një mbëshetje kundrejt teje, në rastin konkret kundrejt presidentit Erdogan. Dhe mbështetja kundrejt presidentit Erdogan, edhe pse në momentin uh, që tregojnë sondazhet, është në ullje, mbështetja mm. e popullit dhe e frymës që ka kaluar presidenti Erdogan në Turqi, është jazakoni shumë e madhe. Në qovëse do shikojmë zhvillimet sociale dhe uh, se si është zhëndëruar apo se si ka evoluar, jo do mos do shmërish kjo fjalë në kuptimin pozitiv të saj, mm -hmm. në Turqi do shikojmë një radikalizm shokjeror jë shumë të madhë në lidhje me uh, zhvillimin uh, social dhe shokjeror në Turqi Që do të thotë janë këthyër ose janë rikëthyër dhe goditur ato që është a i ka qenë shteti, shteti laik, i cili ka pat një mbështetje tradicionalisht shumë të madhe tek kemalistët mm -hmm. dhe tek ushtria. Institucionet të cilat me ardhmjen e presidentit dhe forcimin e pushtetit të presidentit Erdogan janë goditur në mënyrë të pakthyshme, Që do të thotë, kjo përveç se goditjes ka ndikuar edhe në shoqëri. Ka ndikuar dhe në radikalizmin e një shoqërie, ka ndikuar edhe në transformimin e një shoqërie bivlera të caktuara.